Përshëndetje miqtë e kanalit Kuzhina e Mami. Sot për juve do gatuaj strudel me reçel molle. Për këtë recetë na duhet 500 gram kamar miell, 10 gram beki. Do ta shtojmë këtu te mielli. E të razojmë. Kam marrë 50 gram sheqer, e shtojmë dhe këtë këtu tek mielli. Kam marrë 200 gram gjalpë, edhim dhe gjalpin tek mielli. 200 gram kos, dhe një kokër vezë. Dhe një kokër vezë. Dhe kam marrë 200 gram reçel molle që do na duhet pasi ta kemi përgatitur brumi. Dhe tani fillojmë dhe i përzijmë të gjitha bashkë këto. Derisa të na bëhet një brumë jo shumë i fortë. Ja, na u mblodh brumi. Ka dalë një brumë jo shumë i fortë. Tani e lëm të pushoj 10 minuta dhe pastaj do ta hapim. E kemi lënë brumin 10 minuta të qetësohej. Tashi do ta hedhim këtu. E podrosim me pak miell. E punojmë edhe pak. Dhe i ndajmë tani në dy pjesë. Do marim njërën pjesë edhe do ta hapim petë. Pudrosim e miell këtë e fillojmë dhe hapim petë. Ja, japim petës një formë kështu, drejt këndshe. Në mënyrë që kur ta mbledhin të na dalin barabar dhe anësore. Tani hedhim reçelin. Për mbushje mund të përdorim çdo lloj reçeli, reçel molle, kumle, qeshije, pjeshke, çfarë që ndodhet. Ja, nga pak hollë kështu që dhe mos dalin shumë të ëmbla. Tani fillojmë dhe i mbledhim duke e rrotulluar. Ja, duke e kësivjer kështu. Pak me kujdes, se dhe brumi është i butë. Tani këtu në fund e kthejmë kështu. Ja, kjo ishte mbledhja. Tani i presim si
si pas dëshirës. Do t'i presim. Japim qëfar formë të dëshirojmë. Ja, unë i pres nga kaqë. Ja, kaqë. Në të njëtën mënyrë vazhdojmë dhe me petën e dytë, fillojmë e mbledhim dhe këte. Ato të parat e lujem tavën me gjalp, i vendosëm në tavë. Edhe tani e mbledhim dhe edhe këte. I presim edhe këto. Ja, në këtë madhësi. I vendosim në tavë. Pasi i kemi prerë strudelat, i vëmë në tavë, furën e kemi ngrohur në 110 gradë, e do t'i vëmë strudelat të piqen, t'i shikojmë me sy, po rreth 30 minuta. Strudelat i kemi pjekur, u poqëm për rreth 30 minuta, jau që nga tepsia, i kemi spërkatur me sheqer plur, dhe tani i kemi gati për t'u ngrënë. Në qofë se ju pëlqen video, na bëni share, like, subscribe, ju falenderit.